që mështesim gjithë sportistët, se jo vetëm djemë të ti që luajnë për klubin e futbolit Fërënikli, po edhe atu, ai klub është duke luftuar për mbijetesë, ndërsa kur... Kry, ka përfunduar mirëtore juaj. Faleminderit për asistencën. Do të luftoj për mbijetesë. Me të drejtë. 30 sekunda replikës e ti ka përmend djemët. Djemët e mi janë sportista, e bojnë punën e sportistit, janë kampion, kështu që nuk japë komente tjera. Po ju s'po japë një komente, zoti Ladrov, që edhe po kërkoni fjallën edhe s'po komentoni. Une veç tash se minutat me na e dhonë të tonë dhe na jena të volë për program. Po nishti ma, une menoj që një ndër mbrojtës matë mirë që kështë. Qovë se djem dhe mi luin me të njofë shumë, ose kanë lu me të njofë shumë atë. Jo, me na i komplikimin të tu për njëve që e bojnë, po pëse për financan veç klubet e tine. Respekt për kapitenin. Respekt, edhe unë, absolutisht, me dhe që një delitorët matë mirë që është bësot për... Ta përta një se s'fiju marrë vështë. Ja, që, nëse është të mundëshë. Respekt, unë, ju e dini si na bashkaresht i përcjelim gjithë ndeshje. Se edhe... Të gjithë përpajtojnë që kene respekt, delitorët matë mirë drejtë. Mirë po. Ju vetëm dhe në rasit. Nuk është etike të mështetet vetëm një klub.